Në 7 qershor 1960, me një avion sovjetik udhëtarësh, Mehmet Shehu zbarkoi në Moskë. Shoqërohej nga bashkëshortja, mjeku neuropsikiatër dhe një infermiere. 2 ditë më pas ai dërgoi këtë radiogram të shifruar shefit tij në Tiranë. Shoku Enver mbaroi kontrolli mjekëve. Konkluzioni: spazm cerebrale e shkaktuar nga lodhja dhe mungesa e ushqimit, si rezultat i dietës së egzageruar, asgjë patologjike. Profesorët thonë të qëndroj me duhe mos 10-15 ditë në mikëqyrjen e tyre për të vazhduar kontrollin përfundimtar dhe pastaj pushim në Shqipëri. Pushimi duhet 2 herë në vit. Nesër do të shkoj në Bardhihe, ku do të rri deri më 19 qershor dhe më 20 të hënën kthehem, kurse doktorja fiqereti kthehen të hënën që vjen për qafime me meti. Bardhiha është një vend klimaterik në rrethinat e Moskës. Atje ka një kompleks spitalesh, kuriosisht sanatoriume, kur drejt njërit prej pavioneve të tij shkoi për pak ditë shërimi Mehmet Shehu, atje edhe më parë kanë shtruar kolegë ti nga Shqipëria. Në Bardhiha në vitin 1949 pat ndërruar jetë i smurën nga diabeti edhe vetë sekretari i përgjithshëm i Kominternit, Gjergj Dimitrovi. I dëshiruar për të kuruar e shlodhur, Mehmet Shehu nuk e dinte se pikërisht ato ditë qershorit do të qenë të mjaftueshme të bënin krejtësisht kundërtën. Partia e Punës së Shqipërisë kishte hyrë tërësisht në vorbull e mosmarrëveshjeve me sovjetikat. Në të njëjtën kohë, anëtarja e Birosë Politike dhe sekretarja e Komitetit Qendror, Liri Belshova, ndodhej në Pekin në një delegacion të lartë nga Tirana. Pishnikapo, figura po aq e spikatur e partisë së vetme në pushtet, gjendej në Bukuresht. Ndërsa që ende në Bardhiha, Mehmet Shehun e vizitoi Aleksej Nikolievich Kosigini, antari politbyros sovjetike. Shehu nuk e rrëfeu ndonjëherë publikisht këtë ngjarje, por e Shtenber Hoxha që e përshkruan në librin e tij Hrushovianët. 4-5 ditë përpara se të fillonte mbledhja në Bukuresht, kur unë me Hysniun po bizedonin për qëndrimin që do të mbante ky në Kongresin e Partisë Rumune, na erdhi një radiogram nga Mehmet Shehu, i cili kishte ditë tëra që ndodhej në Moskë për të kuruar. Në radiograma i në paralajmëronte për një vizitë të papritur që i kishte bërë Kosigini. Ai kishte folur një orë gjysmë për kontradiktat që kishin me Partinë Komuniste të Kinës. Mehmet e dëgjoi dhe pastaj tha: "Të gjitha sa më thatë janë shumë të rënda. Çuditemi pse këto janë lënë të trashen deri në këtë shkallë." Kosigini kishte theksuar: "Ne nuk do të lejojmë asnjë lëshim, asnjë." Dhe kishte shtuar: "Na pëlqeu shumë qëndrimi buroror, heroik i shoqes Belshova në Pekin në bisedimet me kinezët." Mehmet ende s'ishte ndjeni të këtyre veprimeve dhe intrigave të Liri Belshovës, por me gjitha të i thaftohët e prerë Kosiginit. Unë se di që ka thënë juve Liri Belshova, i tha Mehmet Shehu. Unë di që, kur bizedua me Mikojanin, a i në porositit mos i bizedoj me njëri këto qështje, por ndërkohë edhe Nikita Hrushovi që në librin e ti kujtime e përshkruan atë që ndodhi me Shehu në spitalin e Bardhihas. Dëshironim të bënim gjithçka për të shmangur një ndarje me shqiptarët, por gjitha përpjekjet tona rezultuan të padobishme, po e ndjenim tradhtinë e tyre kur një delegacion shqiptar kaloi nëpër Moskë, ndërsa kthehej nga Kina. Një nga antarët e delegacionit, një grua e ndershme, erdhi tek ne dhe na tregoi çfarë kishte ngjarë. Besoj se pak kohë më pas të shkretën grua e mbytën, edhe nuk që Gestapo që e mbyti. Jo, ishin vëllezërit e saj, edhe më të sepse ajo ishte komuniste, madje të tillë edhe vrasit e saj. E mbytën sepse ajo një komuniste erdhi tek ne në Komitetin Qendror të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik për dëshmuar rreth takimeve sekrete midis shqiptarëve dhe kinezëve. Sa naiv që ishim. Në të njëjtën periudhë Mehmet Shehu po kurohej në një spital të Bashkimit Sovjetik. Kur e informuam se ishim në kolon takimeve mes vendit të tij dhe Kinës, ai kërceu nga shtrati dhe u kthye drejt për drejtë në Shqipëri. Edhe vetën Verhoxha është ai që pohon se në 1960-ën Mehmet Shehu kishte kryer një vizitë në New York, edhe ndërsa udhëtonte drejt brigjeve amerikane me transatlantikun Queen Elizabeth, në kthjenat e saj pati kryer takime agjenturore. Hoxha shkruan gjithashtu se Shehu ishte në krye delegacionit qeveritar për NKB, po ashtu në nënvizon. Ne e dinim se me këta një udhëtonte edhe Titoja, por as që na shkonte mendja se Mehmet Shehu mund takoj me Titon. Tani marrin vesh kanë shoqërues që ishin bashkëpunëtorë të tij, e tani janë në burg, se me tani e udhëtonte edhe Harry Fulci, si i CIA-s amerikane, edhe Ronald Churchill, që ishte personalitet i inteligjent servisit, që në vaporu paraqit si gazetar. Mehmet Shehu, si agent i tyre, bëri gjatë disa ditëve të udhëtimit takime e bizedime të fsheta me Titon.
Fulcin dhe Churchillin, u parashtroi gjendjen dhe qëndrimet e partisë sonë, acarimet që po lindin me bashkimin sovjetik dhe qëndrimin që mendonte të mbante udhëheqja partisë sonë në Moskë. Strategjitë e tri agjenturave, jugoslave, amerikane dhe angleze, përputheshin dhe i sugjeruan superagentit tyre të mbështeste pa rezerva qëndrimet e udhëheqjes partisë, që do të cilin për çarjen e prishjen me bashkimin sovjetik. Po cila është e vërteta? Atëherë gjendja ndërkombëtare dukej si e zënë peng prej një ndjenje hutimi, dëshirë për të ndryshuar dhe po aq për të vijuar si më parë. Ndryshe nga çfarë mendonte Enver Hoxha dhe njerëzit e tij, shtypi perëndimor këtë ngjarje konsideroi si më të bushme pas luftës dytë botërore, po ashtu edhe më paqësore në vetë luftës së ftohtë. Ato ditë nga amerikanët dhe sovjetikët në zgjidhjen e çështjeve ndërkombëtare, që premtuar mos përdorim dhune dhe si shembulli kuptueshëm për këtë frymë të re të bashkëeksistencës paqësore, do të ishin bisedimet si edhe një marrëveshje e mundshme për Berlinin e ndarë në dy pjesë. Edhe pse Hrushovi gjatë vizitës në Shuba deklaroi se në rivalitetet paqësore, socializmi do ta mundte kapitalizmi. Në një nga ditë qëndrimet në Moskë, Enver Hoxha e pati ftuar për një takim kokë më kokë nën kryeministri sovjetik Mikojani, por Enveri mori me vete edhe Mehmetin. Ndërsa ulën për Balti, për pothuajse 3 orë, Mikojani foli vetë për mosmarrveshjet që kishin me komunistët kinezë. Kur takimi që mbyllur, Mikojani u ishte lutur dy bashkëbiseduesve që gjithçka sa patën folur ta mbanin sekret, ndërsa Hoxha dhe Shehu nuk ja kishin bërë ditur askujt. Qenë tashmë sovjetikët që po e mbillnin lart e poshtë nëpër Bukuresht. Ky e pati zemëruar krye komunistin shqiptar dhe në njërën prej radiogrameve që në atë mes të muajit qershori dërgonte Hyshni Kapos, ngulte këmbë që në takim duhet fliste me guxim dhe dëshmonte se Partia e Punës së Shqipërisë nuk je mendimit se mes simotrave të saj komuniste, vetëm sepse ishte udhëheqje e një vendi të vogël, duhet ndihej e pagoj dhe nënshtruar. Ne jemi për bashkëeksistencën paqësore, i shkruan të ngutshëm Kapos, por ashtu si që konceptonte Lenini, jo për ta shtrirë atë në fushën e ideologjisë, pse kjo është e prerëzikshme. Ndërkohë porosiste, mund t'ua themi ca gjëra sovjetikëve, për shembull kjo, ju nuk demaskoni gjërë në fund revizionistët jugoslavë. Në radiogramin e mbyllur i tregonte gjithashtu edhe dy ngjarje. Të parë ne thuri kështu, me të arritur shoku Gogonushi në Moskë e thirri Breshnjevi, pasi e pyeti si jemi e si shkoni, i tha tezat e tyre për kinezët. Episodin e dytë, Enver Hoxha paraqiti në radiogram me këto fjalë. Po kështu, kur vajti edhe shoku Mehmet Shehu në Moskë, i shkoi Kosiginit dhe i foli një orë gjysmë për këto çështje. Shoku Mehmet ju përgjigj duke i thënë se, kur qen ka kështu, këto gjëra pse janë lënë të trashen e nuk janë zgjidhur më parë. Ishte shkrimi i autorit Ylli Polovina, publikuar në gazetën Telegraf.kaj. Faleminderit.